Përshëndetje miq. Sot po mendoja për të pamundurat e jetës. Mbase jemi rrethuar hera herës nga të pamundurat e jetës, mbase disa prej jush pikërisht sot, në një ditë si kjo, jeni të rrethuar nga sfida, vështirësi, kufi të ndryshëm, madje kufi të rëndë. Kufi në jetën tuaj shpirtërore, në jetën tuaj intelektuale, në botën tuaj emocionale, mbase kufi që lidhen në raport me shëndetin tuaj, mbase kufi që lidhen me ekonominë tuaj. Sot unë dëshiroj të kujtoj çfarë Jezusi tha. Ajo që për njerëzit është e pamundur, është e mundur me Zotin. Pra aty ku duket që nuk ka një rrugë zgjidhje, nuk ka një rrugë shpëtimi, nuk ka një rrugë dalje. Zoti gjithnjë do të bëjë një rrugë për ju. Në vitin 1954, bota e atletikës ishte e bindur për një të vërtetë. Askush nuk mund vraponte 1500 metra në më pak se 4 minuta. Ishte bërë pothuaj një kufi teologjik për sportin. Por një student i ri mjekësie nga Anglia me emrin Roger Bannister vendosi ta sfidonte. Ai stërvitej ndërsa studionte, u përqesh, u tall nga të tjerët, por në 6 maj të 1954-s ai e theu rekordin në 3 minuta e 59 sekonda. Çfarë ndodhi më pas? Brenda një viti, 10 studentë të tjerë, 10 djemë të tjerë bën të njëjtën gjë. Pse? Sepse ajo që më parë konsideroi e pamundur ishte qenë thjesht një kufi në mendjet e tyre. Fjalët e Jezusit vijnë pas një momenti të rëndë. Dishepujt shikojnë që i pasuri, të cilin Krishti e sfidon t'i dorëzojë zemrën e tij Zotit, largohet prej tij, sepse nuk mund të heqë dorë nga pasuria. Dishepujt tronditen. Vinte Krishti me pyetjen, po atëherë kush mund të shpëtohet? Jezusi nuk e zbuti përgjigjen, ai nuk thot, është e vështirë. Ai thot, është e pamundur. Kjo është thelbësore. Njeriu nuk mund ta shpëtojë vetë shpirtin e tij. Nuk mund ta pastrojë zemrën e tij. Njeriu nuk mund të çlirohet vetë nga mëkati. Ne mund të përmirësojmë sjelljen, por nuk mund të ndryshojmë natyrën tonë. Siç do thoshte edhe Agustini i Madh, zemra e njeriu është e shqetësuar derisa të gjejë prehje tek Zoti, nëpërmjet besimit. Ungjilli qëndron pikërisht këtu. Ajo që njeriu nuk mund të bëjë, Zoti e bën. Madje Zoti është iniciatori i shpëtimit tonë. Ai është mbartësi dhe ai gjithashtu është edhe ai që garanton shpëtimin tonë deri në fund. Shpëtimi nuk është një projekt njerëzor. Shpëtimi i shpirtit njerëzor është mrekulli hyjnore. Zoti ngjall zemra që kanë lindur të vdekura. Ai jap sy të verbër shpirtërisht. Ai shliron njerëzit nga zinxhiri që nuk mund të shihen me sy. Ky varg i madh besimi. Nuk është thjesht një slogan motivues. Nuk do thot ti mundesh në gjithçka, por kundrazi thot ti nuk mundesh, por Zoti po, ai mundet. Ai mund të të çlirojë. Dhe ky është çlirimi i vërtetë, sepse shpresa nuk është më tek aftësia jon, por tek fuqia e tij. Ne do të ndaj shkurtimisht diçka lidhur me iluzionin e vetmjaftueshmërisë. Bota moderne na mëson, beso tek vetja, ndërto veten tënde, shpëto veten tënde. Por realiteti është sa më shumë përpiqemi vetëm, aq më shumë drobitemi. Sa më shumë mbështetemi tek vetja, aq më shumë dështojmë, sepse kemi harruar këtë të vërtetë themelore. Njeriu ka kufi, limite. Zoti nuk ka. Ndaj, më lejoni të ndaj për ju 3 vërteta të mëdha. Prano mundësinë tënde pa frikë. Kjo nuk është dobësi, por është fillimi i besimit. Së dyti, dorëzo atë që nuk mund ta ndryshosh dot. Zemrën, mëkatet, situatat e pamundura, sfidat dhe betejat e tua, vendosi sot në duart e Zotit. Së treti, beso në fuqinë e Zotit më shumë se sa në kufitë e tua, mundësitë e tua. Mos u fokusoni vetëm tek nuk mundem, por tek ai po, ai mundet. Ndoshta sot je përballë diçka të pamundur, një betejë personale, një smundje fizike apo shpirtërore, një mëkat që nuk e thyen dot, një situatë që nuk mund ta ndryshosh, mbase probleme në familje. Dhe ndoshta ke thënë, ka marr fund, nuk ka një rrugë. Por Jezusi, e dini se çfarë thot ai? Ka një rrugë, por nuk fillon me ty. Kjo rrugë fillon me Zotin, sepse aty ku mbaron fuqia jote, fillon mrekullia e tij. Ndaj miq, le të lutemi Zotit së bashku këtë mëngjes. Zoti i dashur, ne pranojmë sot kufit tan. Shpesh kemi besuar në veten tonë më shumë se sa tek ti dhe kemi dështuar. Na mëso të dorëzojmë atë që nuk mund ta bëjmë, atë që nuk mund ta mbajmë, dhe të besojmë në fuqinë tënde të pakufishme. Lëshoj zemrën tona, çliroj shpirtin dhe hap rrugë aty ku nuk ka rrugë, sepse për ty çdo gjë, me ty çdo gjë është e mundur. Bekoj burra dhe gra që po ndjekin sot o Zot, dhe i në krahun e tyre një Zot që çliron, që shëron,
dhe që sjell shpëtim. Në emrin e Jezusit. Amen dhe amen. Zoti me ju miq, ju uroj një ditë super të bekuar. Dhe juftoj gjithashtu që të vjojmë udhëtimin tonë, këto meditimet e mëngjeseve. Bëni të afërmit tuaj, familjarët tuaj pjesë të komunikimit tonë të çdo dite, sepse nga këtu buron një rreze drite, një dritare, mundësia hapur prej nga ku neve marrim një dritë që vjen nga lart, nga Perëndia dhe fjala e tij. Zoti ju bekoft. Miru takofshim sërish nesër.